Dhe rikthehemi edhe një herë në studio të nderuar shikues për të folur për një ngjarje që bëhet sot konkretisht është një konferencë që është titulluar duke shtruar rrugën për ndërtimin e paqes dhe integrimin evropian, kontributi i shoqërisë civile në paqen dhe harmonia ndëretnike me fokus në dialogun midis komunitetit shqiptar dhe serb në Kosovë. Ky është i gjithë titulli i konferencës dhe në bazë të këtij titulli po besoj që e keni shumë të qartë se çfarë do të diskutohet dhe nuk është se do të jetë edhe lehtë mes panelistëve për të diskutuar mbi këto tema sepse janë tema që gjithmonë ngjallin reagim, debat. Jam këtu me Arjeta Rexhaj, drejtoreshën ekzekutive të Qendrës për Trajnime dhe Studime Gjinore, që janë organizatorët kryesorë të kësaj konference. Mëngjesi, mirëseverdhje. Mëngjesi dhe mirë se u gjetëm. Po e them, temë e vështirë, po e domosdoshme për të diskutuar, apo jo, edhe në tavolinë mes panelistëve që kanë qenë në një mënyrë të involvuar direkt ose indirekt në për këtë dialog që po zgjat. Patjetër. Edhe që është temë ndërlikuar dhe titulli i gjatë, me siguri që bie në sy titulli i gjatë i temës, se përfshihen dy procese. Është ndërtimi i paqes dhe rrugës drejt për integrimeve evropiane, që ju takon komunitetit dhe institucioneve të Kosovës, dhe njëkohësisht është kontributi i shoqërisë civile. Pse është pjesa e dytë e titullit ose nën-titullit të konferencës kontributi i shoqërisë civile në ndërtimin e paqes dhe harmonisë ndërretnike, rrjedh nga ajo se ne organizatorët e konferencës jemi një organizatë jo qeveritare e cila vepron tash 19 vite, në përba 20 vite të punës sonë që kemi bërë në Kosovë, ndërsa vitet e fundit fokusi kryesor ka qenë në ndërtimin e paqes dhe si ndërtimin e paqes përmes zbatimit të marrëveshjeve të Brukselit. Ne kemi punuar që nga viti 1999 kur është themeluar organizata dhe deri te viti 2007-2008 konkretisht me fuqizimin e grave në politikë, sepse kemi parë që gjithmonë fuqizimi i grave në politikë është parakusht për fuqizimin e grave në gjitha sferat e jetës. Çdo herë ka ndodhur ajo diskrepanca e madhe me momentin kur ne kemi mbështet grupe të ndryshme të grave dhe ato janë bërë pjesë e politikës, me momentin që janë ulur ato truiza kanë harruar që ekziston dhe një komponent tjetër e rëndësishme e shoqërisë, e cila është shoqëria civile ose gratë në veçanti ose përgjithësi. Do thotë janë ulur për vete në pozicionet vendimarrëse dhe kanë harruar se si duhet i fuqizojmë pjesën tjetër. Kështu që Qendra me bagazhin e saj rreth 20 vjeçar është marrë dhe ka pas fokus kryesor ngritjen e kapaciteteve të grave nga të gjitha sferat, ka pas edhe elementin e ngritjes fuqizimit të grave në politikë, nga se ka pa që duke qenë gratë fuqizume, ato do të kenë ndikim në fuqizimin e dhe në fakt, kur e kupton Qendrën për Trajnime dhe Studime Gjinore, automatikisht është mendja se merresh direkt direkt me këto punë që kanë të bëjnë me çështje gjinore, që sigurisht jemi mësuar të kemi aktivitete të shumta në këto vite e pas luftës. Po ju tashmë po thoni keni ndruar, kohë dhe po merreni me diçka që është me interes për të gjithë në Kosovë. Çështjet gjinore në fakt janë interes për të gjithë. Përveç, normalisht po. Janë në interes për të gjithë. Spari për vendimarrje në familje, në shoqëri dhe institucione. Po e marr kështu se në qoftë se trajtojmë temën e barazisë gjinore, përkatësisë gjinore, drejtësisë gjinore, janë të gjitha këto tema. Se s'kemi si me pas gruan te proceset e paqes, në qoftë se nuk i kemi në proceset vendimore. Po sot në këtë konferencë për shembull nuk e keni vetëm gruan ose nuk e keni vetëm burrin, si më thonë, i keni të gjithë pavarësisht gjinisë, pavarësisht profesionit, thjesht i keni mbledhur në një tavolinë për të diskutuar mbi këtë temë që është e rëndësishme tashmë për dy komunitete apo jo. Prapë tash kthehemi te pjesa e përkatësisë gjinore ose gender, siç është bën rutinore për me thonë, mirë po është burrë dhe grua në vendimarrje. Gender nuk është asgjë tjetër, është burrë dhe grua në vendimarrje. Pse theksi bie te gruaja? Për faktin se gratë nuk kanë qenë të përfshira në proceset vendimarrëse. Ne e dimë në krejt proceset e Kosovës kemi pas minimum shumë pak gra. Në proceset dialoguese, fatbarësisht kemi pas në krye të procesit dialogu të Brukselit si obligim ndërkombëtar. Që ka qenë kemi pas një grua që është zonja Edita Tahiri. Mirë po, normalisht në proceset vendimarrëse në Kosovë mungojnë gratë dhe kapitali njerëzor gru. Dhe ne mundohemi përmes kësaj që t'i çojmë t'i shpijmë te pika që ndërtimi i paqes, shtrimi i rrugës për integrime evropiane bëhet me të dy komponentat njëkohësisht. Qa prisni të diskutojnë sot? Që t'jenë temat bazë edhe që mendoni se do t'japin kontribut edhe për të tjerët, edhe për institucionet që aktualisht, ata njerëz që janë duke udhëhequr këto. Kontributi kryesor ose objektiv kryesor e kësaj konference do t'jetë prezantimi e angazhimit të autoriteteve të Kosovës në ndërtimin e paqes dhe integrimit etnik, që është komponenta ku janë të përfshira institucionet dhe njëkohësisht po e them që duke shtruar këtë objektiv,
them që përfaqësues ose folës në konferencë do të jenë përfaqësues nga institucionet më të larta të Kosovës, përfaqësues nga Parlamenti i Kosovës, ministrit, ministra e integrimeve evropiane dhe përfaqësues të tjerë, që këta janë panelistë të tjerë të cilët do të janë pjesëmarrës. Pastaj objektivi tjetër është sfidat dhe historitë e suksesit të ndërtimit të projekteve, aksioneve të paqes në themelimin e harmonisë së qëndrueshme ndërretnike në perspektivat shiquar nga perspektiva OJQ-ve. Kur e themi pse perspektiva OJQ-ve, çdo herë bie të teksti se tani po lidhen dhe po bëhen dy institucione, është shteti i Kosovës, anën tjetër i cili ka obligim për mbushjen të gjitha obligimeve që dalin karshi standardeve evropiane, që të jemi një ditë së shpejti pjesë e familjes së madhe evropiane, dhe në raportin e progresit të vitit 2018 është posaçërisht si standard evropian flitet dhe për shoqërinë civile, ku ata kërkojnë që një shoqëri civile e fuqishme dhe është një komponentë e rëndësishme e çdo sistemi demokratik në Kosovë, dhe kështu duhet trajtohet edhe në Kosovë. Domethënë, këto janë komponentat pse i kemi lidh, është obligimet shtetërore, ne tu qenë pjesë e shoqërisë civile dhe si mundemi me ndërvepru së bashku për me arrit këtë paqe të qëndrueshme. Spari për Kosovën dhe duke pas paqe të qëndrueshme për Kosovën, do të kemi paqe në Ballkan. Është reflektimi se në një shoqëri të brisht është shumë e kollajshme të ndjehet fryma e brishtësisë ose efektet e... Dhe sot në tryezën e diskutimit i keni sjell aktorët që kanë punuar dikur dhe që janë aktive edhe sot në politikë dhe direkt të përfshirë në dialog, në këtë dialog që po zhvillohet më mbar? Po, domethënë sesioni qendror i kësaj konference do të udhëhiqet nga zonja Arjeta që ishte krye negociatore e negociatave të Brukselit, si obligim ndërkombëtar mes Kosovës dhe Serbisë dhe komponentën e ndërtimit të fuqinisë së mirë, kur zbatimi i marrëveshjes paqësore të Brukselit si shans për ndërtimin e paqes në Kosovë është qendrore në sesionin e dytë të kësaj konference. Pastaj do të jetë dhe Jan Bratu, ambasadori i OSBE-s në Kosovë, i cili derisa ishte ambasador i ambasadës norvegjeze, ka financuar dhe përkrahur shumë këto iniciativa, sepse e ka ditë që dialogët gjatë e brendshme janë parakusht për dialogët e ndërkombëtare, të cilat janë obligime ndërkombëtare. Po paraprakisht, para se të filloni edhe me tryezën, a keni një analizë, a keni një hulumtim, një studim që është bërë për të pasur një pasqyrë më të qartë për atë që është bërë dhe për atë se cilat janë sfidat në këtë raport mes komuniteteve në Kosovë, për shembull? Apo ju po mendoni që konkluzat i nxjerrin gjatë diskutimit? Konkluzat normalisht do nxjerrin konkluzat gjatë diskutimit, mirë po duke qenë vetë përfshirë në këto vitet e fundit në zbatimin e marrëveshjeve të Brukselit. Konkretisht, nga se dëgjoheshin zëra shumë përfshirë edhe mediatik edhe nga shoqëria civile se nuk ka dialogu, transparencë. Dëgjoni, ne kemi këtë eksperiencën kur në pjesën veriore të Mitrovicës janë zhvilluar për 3 vjet, 4 vite radhazi janë bërë aktivitete me komunitetin e atjeshëm, ku është shpjeguar në detaje qëllimet e marrëveshjes së Brukselit dhe marrëveshjeve dhe të gjitha derivateve që vinë nga marrëveshja e 19 prillit 2013. Kështu që jemi të njoftuar me situatën, mirë po na duhet për me pa gatishmërinë, domethënë nga konferenca, rekomandimet të cilat presim do ta shohim gatishmërinë e institucioneve të Kosovës, komunitetit donator dhe të gjitha aktorëve të involvuar për vazhdimin e këtij procesi dhe sa do të jenë gati për me mbështet këtë proces në Kosovë. Nëse flasim për atë që në përcjellje kemi kaluar dhe për atë se ku kemi arritur sot pas gjithë këtyre viteve të pas luftës, pas gati 19 vjet që po bëhen për pak ditë edhe pas gjithë këtij dialogu, si është situata sot? Shumë e brishtë. Dhe ndjet brishmëria shumë e madhe. Që i bie që nuk ka pasur sukses dialogu apo e ka arritur një farë suksesi të pjesshëm? Jo, ne nuk mundemi me thujë se s'ka pas sukses dialogu. Dialogu ka ardhur si obligim ndërkombëtar. Për krijimin e fuqinisë së mirë, që është si parakusht dhe është objektiva kryesore e dialogut të Brukselit. Po kjo brishtësia si pasojë e shkafit është? Mos zbatimi i marrëveshjeve të dialogut është brishtësia e dialogut. Dhe pastaj tani, siç po e shohim, ka vite, u bën gati 2 vite që dialogu ka ngecje, nuk ka zbatim. Gjetja e aktorëve të cilët do ta vazhdojnë procesin e dialogimit dhe nuk po ndjehet shumë. Ndoshta proceset e brendshme në Kosovë kanë bërë që mos lejohet që
dialogu të këtij honën e cila kishte më vitet më hershme. Po nëse flasim për nënshkrimin e këtyre marrëveshjeve, po mos zbatimin e tyre, cila palë është fajtore? Kush është fajtori në këtë mes? Sipas raporteve të cilat janë ndërzuar në Bruksel dhe duke qenë gjithkohën Brukseli që është ndërmjetësues i këtyre marrëveshjeve, mund thuhet që përqindjen më të madhe, rreth 70-80% e ka qeveria e Serbisë, e cila nuk zbaton marrëveshjet e Brukselit, mirë po duke mos na shkaluar edhe neglizhencën e institucioneve të Kosovës, se shumë shpesh ka ndodhur që nuk kanë qenë të përfshira në zbatimin e këtyre marrëveshjeve. Për shembull, një marrëveshje që nuk është zbatuar nga institucionet e Kosovës ose më shumë se një. Normalisht për këto, ndoshta më mirë është kryer negociatorja e Kosovës që të fletë. Po që ka pasur ka edhe pala kosovari, po thonë, edhe institucionet e Kosovës e kanë parë. Ka dhe kjo është kryekput pjesë e kryer negociatorës së Kosovës, e cila ka atë bagazh që të fletë për zbatimin ose mos zbatimin. Nga perspektiva ime si shoqë civile dhe po ju tek po e konstatoni e dini, apo ju po e konstatoni me kompetencë. Janë disa nga marrëveshjet, mirë po prapë nuk më lejohet që unë të flesë, nuk është fusha ime. Po që pjesa serbe normalisht shumicën e këtyre marrëveshjeve, si më thonë, nuk i ka zbatuar, apo jo, dhe kjo tashmë dihet dhe ka dhe një farë lloj presioni ndërkombëtar që këtë bëhet. Mirë, më lejoni ta them vetëm një dhe pastaj të tjerat do t'i bashkëbisedoni. Një të institucionit ka qenë marrëveshja për katastrat. Që ne kemi pas vrejtje nga Brukseli më shumë se 3-4 vjet për hartimin e ligjit dhe krijimin e agjencionit për katastral. Pse nuk është bërë? Janë probleme të brendshme politike. Jo vullnetimi i faktorit politik. Çfarë ndikimi mund të ketë ai ligj? Ndoshta është më mirë që ti kemi ata dhe ti pyesim. Po, në anën tjetër ju po thoni që ka një farë brishtësie mes komuniteteve në Kosovë, edhe dialogu ka arritur deri në farë niveli, po jo kënaqshëm edhe pas gjithë këtyre viteve. Po në anën tjetër kemi edhe, si më thonë, disa çështje që diskutohen dhe në për këto takimet e rangut më të lartë mes krerëve të dyja shteteve thotë që marrëveshja është afër. Marrëveshja përfundimtare është afër, edhe si pasojë sigurisht e presionit ndërkombëtar. Sa afër mund të jetë kjo marrëveshje nëse kemi parasysh gjithçka, nëpër çka kemi kaluar deri sot? Unë nuk e shoh që është afër. Në qoftë se shihet nga perspektiva jonde, si që nga përtënimi studime gjinore dhe të gjitha analizat që kemi bërë, duke qenë afër zbatimit marrëveshjeve të Brukselit, në praktik, po flasim, se duke qenë afër komunitetit dhe nivelit lokal, të afër zbatimit të marrëveshjeve të Brukselit, nuk shihet që është afër. Për faktin e shumë proceseve politike të cilat po i kalon Kosova dhe do i kalon nesër dhe po i kalon në Serbia. Kështu që nuk është çështje muajsh kjo punë? Jo, nuk është çështje muajsh, se me qenë çështje muajsh do të kishte me qenë shumë atë për afërta. Po i keni dëgjuar çfarë thonë apo? Politikanët e rangut më të lartë. Patjetër që po i ndëgjojnë politikanët e rangut më të lartë. Ata thonë se është obligimi tyre dhe ndoshta është edhe pjesat të kanë obligative dhe kanë çdo ditë mbi agjendën mbi tavolinë. Mirë, po fakti është që nuk është afër marrëveshjes së fundit ose në shkrimit të paqes mes Kosovës dhe Serbisë. Për faktin se ne kemi një Serbi 33-4 marrëveshje të Brukselit të arritura, cilat kërkojnë zbatueshmëri. Një pjesë nga këtyre marrëveshjeve është e zbatuar plotësisht, pjesa më e madhe është në zbatim e sipër, ndërsa disa janë që nuk kanë filluar asnjëherë. Dhe nëse do me ta jap se cila marrëveshje nuk ka filluar asnjëherë të zbatuhet, është marrëveshja për diplomat. Njohja reciproke e diplomave. Dhe kjo dihet që ka kryekput për shkaqe politike. Do të thonë është lugina e Preshevës dhe studentët të cilët kanë përfunduar. Që pola serbe refuzon të një diplomat e. Kështu që në qoftë se ne tani themi në vitin 2018, kur dialogu ka filluar në vitin 2010, 2011, atëherë deri më tani nuk e kemi marrëveshje se akoma nuk ka filluar zbatimi. Sa mundet me qenë afër marrëveshja përfundimtare ose marrëveshja e nënshkrimit të paqes mes dy vendeve. Po ju a keni një rekomandim se çfarë duhet bëhet apo po presni sot nga panelistët edhe nga kjo tryezë të dini me rekomandime? Po them, çfarë të bëhet që të përshpejtohet arritja e marrëveshjes finale dhe të ketë një zbatueshmëri të këtyre marrëveshjeve të nënshkruara tashmë? Duhet vetëm vullneti i palëve, vullneti politik i palëve. Është shumë, do të presim nga dishmërinë e palëve. Dhe në bazë konkludimeve që ata do të japin, pastaj ne do të ndërtojmë rrugën tonë se ka do të vazhdojmë. Do të vazhdojmë prapë në zbatimin e marrëveshjeve të Brukselit, për afrimin e komuniteteve ndëretnike, vazhdimi punës në Mitrovicën e Vereut, e cila nuk ka qenë lehtë dhe që në përtënime studime gjinore gjatë viteve që ka punu në pjesën veriore, ka hasë edhe në grupacione të ndryshme të
të komunitetit sërb në Mitrovic, të cilët kanë kërku që të kthehen në institucionet e Kosovës. Dhe kemi në një successful story, ose një story të suksesit, ku Qendra për Trajnimin e Studimeve Gjinore, me ndihmën e institucioneve të Kosovës, ka arritur që 21 doganierë sërb t'i rikthen në punë në doganat e Kosovës. Dhe kur themi t'i rikthen, ata për shkaqe politike, nga presionet e Republikës Serbisë, janë detyruar që ndërhiqen nga ato pozicione, kuptohet në njëherë në Kosovën e pas luftës, kur ka qenë doganat e Kosovës janë udhëhiq nga UNMIK-u në atë kohë, dhe duke marrë pjesë në truezat tona kanë kuptuar që dialogu po hap rrugë dhe vizione për ndërtim kësaj paqe dhe bashkëtese dhe me vullnetarizëm kanë kërku kthimin në vendet e punës. Atëherë në mbetet ta presim edhe konferencën edhe ato diskutime që do të bëhen për parë mandej edhe ato konkluza që dalin nga konferenca, që është e lehtë mbase për të nxjerrë edhe këto konkluza, jo shumë e lehtë për të zbatuar ato në praktikë për shkak të mungesës së vullnetit politik, për çfarë folët edhe ju vetë më herët. Shumë faleminderit që ishit sot në studion e programit të Mëngjesit. Patjetër, faleminderit shumë për ftesën. Dhe të nderuar shikues, përmbyllim ne këtu me këtë pjesë, shkëputemi tani nga studio programit me pak marketing për të rikthyer më njëherë më pas për të ndjekur edhe materiale tjera që janë përgatitur për sot.